kur jemi të përëndruja osmone se sa ka qenë tolerance, ne kemi një historian, filozof, Branimir Anzulovic, krat, këtë iber ka botuar koha, Serbia hynore nga mitit e genocidi. Është libri i mirë të lexohet dhe do të kuptohen shumë gjëra. Këtu në faqen 54 ja çfarë lexojmë. Niveli i lartë i mos tolerancës etnike dhe fetare në vendet ortodokse të Ballkanit patyshim që nuk ishte imitim i modelit turk. Perëndria Otomane, sikurse Perëndria Arabe Umayyade, që sundoi Spanjën, tregoi një nivel të lartë të tolerancës fetare në krahasim me Bizantin, se Bizanti ka bodhun, dhe me vendet katolike protestante. Për shembull, derisa Spanja katolike dëboj qifutet, katoliket, ma në mend mirë këta, derisa Spanja katolike, me mendësi si ku shkë e levizës së deçanit, se këta me pas mundësi që shi kanë pas në atë kohë që shi në konë katolikës spanjol që i kanë dëbu që futë dhe i kanë masakru, ata dhe sot dëbojnë levizës e deçanit. Tini të bindun, për nuk mundën. Pra, Spanja katolike dëboj që futët, ishte Perëndria Otomane ajo që i pranoj ata dhe i lejoj të jetoj në pace, aq kohë sa Perëndria jetoj. As shkatrimi pothuajse i gjithë njëshëm i qindra xhamive, të ndërtuara në Serbi ndër shekuj të sundimit turk në Beograd vetëm një xhami u kursyje. Nuk i përngjan sjelljes së turshve, por i korespondon fshirës së trashëgimisë së sundimit turk në vise shirua të kështera prendimore. Shumica e manastirën, dhe gjerën i këtë, mesjetar serb i mbjetuan sundimit të gjatë otoman, dhe disa prej kishave dhe manastirëve që unë gretën gjatë periudhës otomane rivalizojnë ato të ndërtuara prej mbretërve mesjetar serb. Edhe kishat katolike ndërtuar në Perëndrinë Osmane. Si kur tishte e dhunshme, ka kishte lejuar Perëndria Osmane të ndërtohen kisha, siç është kisha në Prizren, që një debat me një prift, i cili më thonë të u përhap me dhunë feja islame, pas një momenti i thash kjo kishë këtu kur ndërtu, thanë kohën e Turkit. Po si jo lejo juve Turki të ndërton një kishën kur ka qenë i dhënë shumë. Prandaj, me të vërtet, kemi të bëjmë me një mendësi të egër, e cila është duke instaluar një ekstremizëm, një radikalizëm katolik tek shqiptarë dhe përkatësisht është kisha e Laposhnikit, ajo të e cila ende nuk ka dalë më u distancu nga këta që po pagzohen këtë kishë e po dalin e po e sulmojnë ndjenjat e muslimanëve shqiptarë. Atëherë, kur në debate po na lodhin, na jemi për me mbrojt Shqipën, është duke na hupur Shqipja, ju po folni arabisht,